Ekonomia e Shqipërisë për rritet më shpetë se sa ishte parashikuar. Kështu njësë raporti i fundit i bankës botrore për Balkanin përendimor, ku pritet që ekonomia të rritet me 7.2%, njën nga më të lartat në rajon. Në ekonomike e Shqipërisë në vitin 2021 është më e efort nga sa ishte parashikuar si rezultati gjallërimit të sektorit të udhëtimeve, ndërtimit dhe industrisë në zjerëse, si dhe rritje investimeve private, konsumit dhe shpenzimeve publike, thuhet në raportin e bankës. Në vijim, prite që rritje të jetë në nivel mesatar me 3.8% në 2022 dhe 3.7% në 2023, ndërko si pas bankës, si pasu e përmjërësimit ekonomik, do të kete dhe ullit dhe nivellit të varfëris me më shumë se 1%. Shkalla e varfëris në raport vlerësohet të jetë 30.8% në fund të këti viti, nga 32.6% që ishte në vitin e kaluar. Edhe pse parametrat fiskal dhe të ardhurat janë përmjërësuar, ekspertët e bankës botërore thonë se duhet punuar për të ullur borgjën publik që u rritë si pasoj e pandemis. Shqecimi shprehu në raport është edhe papunësia, e cila po përjeton një rrimë këmbjet të nga dalë dhe që është më shumë problematike tek papunësia të rrinde. I gjithë përmërësimi ekonomik është i brish dhe kërcenohet nga rritja rasteve me COVID-19, pra ndaj si pas bankës botrore duhen masa për të pasur një rritja ekonomike të qëndrueshme. Sajta konkrizës së qmimeve për ushqime dhe energjin, banka botrore vlerëson se do të jetë kalimtare dhe se në fund të 2022-shit situata do të jetë më stabilizuar, por deri atëherë kërkojnë të merren masa për stresat në nevojë. Të përqendruar tek çmimet banka botërore thotë se duhet investuar më shumë tek rimëkëmbja e gjelbër dhe burimet e rinovueshme të energjisë.